ti e më mira. Po jo, me shpirt se ti e më e mira. Ti e më mira. Po për kokën të ndë ti e më mira. Mirë, okej, okay, dëgjo. Ti je më e mira. Jo, shpirt, ti e më e mira. Po ti pra je më e mira, nëse fitë këtë të shumë. Zëvra ime se ti e më e mira. Ana, ti je më e mira. Po gjuna këtë e më? Se s'ka marrë për këtu më abetë këtu, ti je më e mirë. Je ti më e mirë dhe bi. Që më se gjerë zërë se e gjerë më shumë se ty je ti më e mirë dhe nuk do të diskutim këtu më abetë. Ej, se jemi të bosi fmita, në ti je më e mirë, Ana dhe më e më abetë. Këtu të më, Rodina, se nuk të vimë për kafe. Po të them dhe njerë ti je më e mirë. O goce, unë besoj shumë të e shpreja zgjidhe shokun më të mirë se vetë. Dhe unë pra deri në ty, je më e mira, tani mos ja fut kot. Kam zgjidhur unë ty. Ti je më e mira. Tani, ti je aktore shumë, shumë e mirë. Je aktore më e mirë që një. Shpirë që aktore mirë je ti. Ti je aktoria më e mirë. Më ti qike ndërëzim, duket më. Je më e mirë, o gotë, se të shina lera hatë. Më jo me aktoria më e mirë që kam një urun je ti. Po jo me gotë, je ti aktoria mira, je Terezia, si je Terezi. Po kësë një emrin tim se nga pa emrin tënë. Po... Rudina aktoria më e mirë. Kuta, nuk ti më kapën e ty. Ana, ti je më e mira dhe nuk pranoj asnjë lloj asnjë të dështimit, të lutem një rahat, je më e mira, absolutisht më e mira. Po vendi të urzoj nuk është se ke të drejtë, sepse më e mira këtu je ti. Lutem shumë të më ndihmoni këtu. Nuk do të bëj erdhë. Dëgjoj nga kjo tash që jam më e mira unë. Po të lutem se je më e mira. Ose më lutem mos të tash po mund të ndihem në sikletë. Nuk e di. Nuk e di. Ana, i sekond. Ha. Ana, ti je më e mirë. Hëna fundi që ta them, ti je më e mira. Lutem, edhe mos merë më përë. Ok? Ana, për çanta ime. Po pra, se dhe çantën e ke më të mirë se ti men. Që të doja përja që në fillim për urdhë? Mirë dita, si jeni? Unë sigurisht jam lajmëruar për dy biletat e reja që ju keni nxjerrë në treg, që ka shumë shanse për të fituar, sepse tani e dashur erdhen festat, edhe unë kam gjithë ato dhurata për të bërë. Jo mamit, babit, goca bën një vjeç, vjerri, vjera, e kupton, shitë si qumë, shtitë e kësho, kemi shumë halle. Por, për të fituar, unë duhet provoj këtë. Bileta ke 777, jep 6 shanse për të fituar dhe kjo është e mrekullueshme. Duhet të kërvishtim një herë numrat tan, që janë 6 numra, 1 2 3 4 5 6 dhe më pas numrat fitues. Nëse ndonjëri nga numrat tan korrespondon me dy numrat fitues, atëherë bileta quhet fituese. Dhe vetëm për 1000 lekë të vjetra, 100 lekë të reja, ke 6 shanse për të fituar dhe për të kaluar festat të mrekullueshme. Si thua, ti fusim një të gërvishtur? Bileta 2018. Muj, e le do në horoskopin ti? Në një herë. A, unë jam e fiksuar. Kam lexuar që në 2018 unë do kem shumë fat nga parat. Edhe kush mund të ma sjelli më mirë fatin se sa lotaria kombëtare. Bileta 2018, kam bindjen që kjo bilet duhet jetë shumë shans për njerëzit sepse është dhe vit i ri 2018. Kemi 8 numra tanë që janë numrat që do të gërvishtim në fillim. Më pas janë 3 numra fitues. Nëse numrat tanë korespondojnë me numrat fitues, atëherë kjo bilet është fituese dhe mbi 31 milion lek do të jenë çmime fituese në këtë bilet, pikërisht që ka emrin e vitit të ri. Edhe për sa? Vetëm për 200 lek. Kjo është një shans shumë i madh për të fituar. Po nxitoj ta gërvish shpejt se nuk kam durim. Dua sa më shpejt të marr rezultatin.
Unë i gërvisha të dyja të dashur miq, po nuk që e thënë të fitoja këtë herë. Megjithatë, nuk do dorëzohem. Kushton thjesht 200 lekë dhe 100 lekë. Megjithatë, unë kam një biletë fituese për t'u shpjeguar juve një shembull. Atëherë, këtu ndodhen numrat tanë, numrat e klientit që ka qenë, janë 8 numra dhe 3 numrat fitues. 6, 10 dhe 14, ja tek i kemi 6, 10 edhe 14. Por, klientit i ka rënë edhe gërma vë. Vëja në bilet, dy fishon të çmimin. Gjërat të tila mund të ndodhin vetëm në lotaria kombëtare. Miq të dashur, vraponi edhe blini biletën 2018 në lotaria kombëtare. Vetëm për 200 lekë. Përshëndetje miq të dashur, siç ju paralajmërova, unë sot kam një të ftuar. E ftuara ima shumë speciale, sepse ka një profesion shumë interesant. Dhe jo vetëm, ajo tani është e ftuar në kuadrin e deputetes së Partisë Demokratike. Mirë se erdhe Oriola Pampuri! Se gjerë e udim, të si shumë madhe që jam të me ty, është diçka shumë speciale. Shumë falemderi që pranove ftesën time. Është knajsi. Duhet të kuptoni zonja Pampuri që ne ju kemi parë gjithmonë në studio televizive si psikologe, dhe është absolutisht e pashmangshme që ke dashurinë e pjesës më të madhe të publikut. Kjo pa lidhje me kraun tuaj politik, kam bindjen. Dua të di, zonja Pampuri, si është të jesh e dyta në listën e Partisë Demokratike? Unë këto e kam harruar që në momentin që jam zgjedhur e dyta, dhe ishte thjesht momenti punorësh, fakti që isha e dyta, pastaj nisa punën dhe kam punuar udin me thënë të drejtën si ti isha e fundit në listë, kam punuar shumë fort, ashtu si kurse isha mësuar ti ndërmarë punët e mija. Çdo punë që ndërmarë, marë me shumë seriozitet, me shumë pasion, me shumë vrull, kështu e mora edhe pjesën e fushatës, edhe tani edhe pjesën e politikës që janë në parlament. Janë dirë gjelos kolegët për ty, zonja Pampuri? Shiko, Rudina, gjeluzia, unë tjetë shumë mirë, vi nga një botë shumë e bukur, është psikologjia dhe mundohem që ti kuptoj gjërat. E bukur dhe e vështirë. Shumë e vështirë, por kur e do profesionin të duket më shumë i bukur dhe vështirësia si kur zbehet. Gjeluzia është pjesë e qënjes njërzore dhe nëse nuk eksiston, atëre ne nuk jemi të kompletuar si qënë njërzore. E rëndësishme është që rënda kësaj ndjesie, mos përpiqesh të ta tekalosh masën dhe të bësh keq. Dhe ti bësh dëm. Ndërsa kjo është mos e normale që mund të ketë, sepse normalisht gjithkush punon për të arritur diçka, jemi në garë në fund-fundit me njëri tjetrin. Dikush ja rrin, dikush përpiqet, megjithatë është mua më duket normale. Edhe pse nuk kam parë ndonjë xhelozi nga kolegët e mia, gjithsesi ato që kam parë ka qenë bon sense dhe mirësia. Me kë ke krijuar më shumë miqësi në Partinë Demokratike? Me të gjithë, edhe me të unë dua ta quaj kështu, edhe me ata deputetë të cilët kanë qenë më parë në legjislatura të tjera në parlament, edhe me ata të cilët janë sot. Me të gjithë kam një marrëdhënie shumë të mirë. Po nga Partia Socialiste? Me të drejtën, nuk kam shumë miq nga Partia Socialiste, nuk dua ta kategorizoj situatën dhe të them që ata janë të majtë dhe unë nuk kam si të kem miqësi me ta, por duke qenë që nuk kam qenë asnjëherë pjesë e politikës, mund të kem patur kolegë që kanë qenë pedagog, për shembull me zonjën Hysi ka qenë pedagoge, mund të na kenë lidhur, mund kemi pasur një marrëdhënie takime në kuadër të punës, të profesionit si kolege pedagoge, por jo, nuk kam ndonjë miqësi të veçantë me në njërin prej tyre, sepse nuk më ka lidhur puna. Zonja Pampuri, është vërtet janë të vërteta gjithë debatet e politikës apo është ajo është sepse populli zakonisht ka një lloj ndjesie, po themi, që mendon shpesh herë janë shprehur opinione të ndryshme se politikanët luajnë, sepse kur mbaron parlamenti ata të gjitha andrej kapin kafe me njëri tjetrin. Është e vërtet? Shiko, unë deri tani, po 2 muaj në parlament, nuk kam parë një gjë të tillë. Ne jemi në një, si thuash, po bëjmë një opozit, të them të drejtën, të vërtet. Dhe unë personalisht, nis nga vetja, nuk dua t'ja jap mundësinë vetes. Në momentin që unë shpreh një pak kënaqësi, nuk mundem t'jem mik me dikë që i bën një padrejtësi qytetarëve të cilët
unë përfaqësoj, sepse më duket pa drejtësi kundrejt vetes time, pa drejtësi kundrejt misionit që kam ndërmarrë dhe ato me të cilët i përfaqësoj. Dhe them që deri tani nuk është se kam parë diçka të tillë. Më vonë nuk e di, po deri tani jo. Po kryeministri Rama, si është nga afër në krahasim atyre kur e shifjen televizion? Një lloj. Thonë që është pak arrogant me ju opozitarët. Nuk, deri tani nuk është se kam pasur as përballje, as në nuk kam ndonjë, si thua, ndonjë marrëdhënie ose ndonjë komunikim me të. Komunikimi me të është thjesht nëpërmjet foltores, kaq, nuk kam patur ndonjë impakt tjetër me të. Po marrëdhëniet me zotin Basha si do t'i cilësonit? Të jashtëzakonshme. Janë shumë të mirë, jo vetëm personalisht me mua, por me të gjithë deputetët. Ka një marrëdhënie të jashtëzakonshme, është komunikues, është mbështetës, është motivues, jashtëzakonshëm. Bashkëshorti juaj sa ju mbështet në politikë? Unë e di që ai ka qenë më përpara i angazhuar në partinë. Shumë i angazhuar, ka qenë madje pjesë e rëndësishme e Partisë Demokratike. Që nga momenti ka qenë student i dhjetorit, është marrë që atëherë nuk ka hequr dorë nga politika, edhe pse ka një profesion shumë të nderuar, që vazhdon ta mbajë ende dhe që do ta mbajë sepse është vërtet edhe për të është një mision i rëndësishëm, është onkolog. Por është shumë mbështetës Rudim, nuk mundet një grua në politikë t'ia dalë pa patur një bashkëshor të mbështetës. Për mua është mbështetja më e madhe, sepse jemi prindër mbi të gjitha dhe normalisht kur mungon njëri duhet të jetë patjetër tjetri. Dhe ai është prezente edhe në jetën time dhe mbështetje, por edhe në jetën e fëmijëve. Djemve. Zonja Pampuri, kam lexuar një shkrimin tuaj që thoni si ta rizbuloni, si ta zbuloni dashurinë. Ju vetë keni rizbuluar dashurinë tuaj, cili është çelësi marrëdhënies tuaj me bashkëshortin? Koha, Rudina. Ne gjejmë gjithnjë kohë për të ndetur me njëri tjetrin. Nëse ti në momentin që ti je angazhuar e impenjuar, koha fillon kufizohet dhe ti duhet jesh pak më praktik, pra të gjesh një rrugë të mesme, ti kushtosh kohë ke të afërm, ke prindrit, që janë shumë të rëndësishëm, ke miqt, është dhe bashkëshorti. Mes këtyre të treve, duhet gjesh gjën më të rëndësishme, sepse nuk është luks që ta kesh kohën për të tre. Duhet gjesh balancën. Dhe unë kam gjetur një balancë dhe them që për prindrit dashuria është shumë e madhe, por ndoshta nuk i kushtoj, bëj gabim që nuk i kushtoj atë kohën e jashtëzakonshme, por kohë të cilën ua marr atyre për t'ia kushtuar bashkëshortit tim. Ne kalojmë kohë bashkë, edhe nëse shikojmë që kemi jemi paksa deficitar në ndetjet me njëri tjetrin, gjejmë kohë ndërmarrim një udhtim për të qëndruar të dy me njëri tjetrin, hikim diku, arratiseme, dhe këto arratisje na japin mundësi që të rizbulojmë gjithnjë dashurinë mes njëri tjetrit. Sigurisht. Djemë tuaj ju mbështesin? Shumë, dhe janë... Qëfar është politika për ta, si konceptojnë? Politika për ta është një, për të voglin, nuk e kuptonë, për të voglin është, janë akoma në atë fazën që thonë, mami im është kjo, dhe fillojnë mburen me njëri tjetrin. Por janë të vegjër dhe ndoshta se kuptojnë. Dërsa për të madhin është, a i arin të kuptojnë, është diçka e vështirë, duhet përballet edhe me... nuk është ajo mami e cila gjithmonë për cilën gjithmonë fliteshin fjalë të mira sot normalisht kur i përfshihesh në një botë të tillë do ke edhe komente negative. Dhe ai e kupton këtë dhe ndaj e quan një rrugtim të vështirë dhe ma si përjetojnë këto komentet negative? Shiko. Sepse e ketë pa është e pamundur që tu ashmangësh interneti është i madhi normalisht mund të jetë përballur, ka lexuar dhe shpeshherë e kam shumë mbështetje Rudin dhe shpeshherë më thot mami po punë madhe. Normalisht ka dhe njerëz që nuk na duan, ne nuk mund pretendojmë që të na duan të gjithë. Dhe unë kaloj dhe them kur arrim është 13 vjeç, arrin ta thot një gjë të tillë, atëherë unë patjetër që duhet ta mbështes unë tani atë me këto që thot. Domethënë është më mbështet Rudina, më mbështet dhe i kupton shumë mirë, arrin të jetë kuptues. E dashur, ju hyni në mamat e rrepta apo tolerante? Unë bëj pjesë tek mamat me autoritet. As të rrepta dhe as tolerante. Nuk jam tolerante Rudin. Madje shpesh i mbirë më thotë, si nuk je pak tolerante, por unë, sidomos e pjesa e shkollës nuk jam, as unë as im shoqë, unë aty jemi shumë kërkues. Edhe ndaj kërkesave, mundohemi që mos jemi ata prindër që themi gjithnjë po. Ka gjithmonë një argument në bazë që jo gjithnjë mund të plotësohet gjithçka, jo gjithçka mund të plotësohet, sepse jo gjithnjë mund të kemi mundësi për të plotësuar. Kështu që jemi prindër me autoritet.
Ç'a pasionesh kanë fëmijët tuaj? Sepse ju jeni mjek, psikolog, të ty të përfshirë në politikë, ku mendonë se do kanalizohet djali madhë si, konkretisht, sepse për të voglin jemi shumë shpejt të themi diçka. I voglin në fakt lexon shumë, dhe kjo na kënaq shumë. Madje merr libra dhe i lexon orën e pushimit në shkollë, kalon nëse fëmijët e tjerë përfshihen, edhe ai sigurisht përfshihet në lojra, po ai e kalon edhe duke lexuar. Ndërsa i madhi ka qef këtë pjesën e elektronikës, i pëlqen, ne duam ta bëjmë mjek. Kemi dëshirën ta bëjmë mjek dhe shpresoj t'i arrij, ndoshta këtu do ndërhyj pak në shihet e tij. Dëshira jonë është ai të jetë mjek, të jetë një mjek i mirë dhe kryesisht kirurg, dhe me këtë punë merrem, ta bindim dita ditës. Dhe sikur është bindur, sepse mendojnë që është një profesion i bukur. Përsa i vogël është ende i vogël dhe është akoma i pa përqendruar në zgjedhjet e tij. E kuptoj. Oriola, kanë nevojë politikanët për psikolog? Unë them që po. Unë them që po, Rutin, sepse është, shiko, politika, aq sa duket e bukur jashtë, aq është e vështirë kur përfshihesh në të. Dhe shpesh herë, përpos faktit që ti ke ndërmarrë, thash dhe në fillim një mision të rëndësishëm, përfaqëson disa qytetarë, një profesor qytetar të vendit tënd, ndonjëherë thua që pse un këtu? Sepse shikon një mori gjërash, një mori çështjesh, një mori problemesh, të cilat ndonjëherë thua nuk di nga t'ia nis për t'i zgjidhur, nuk di nga t'ia nis për t'i dhënë zgjidhje. Por dhe pikërisht kjo ky konfuzioni ndonjëherë që përfshihesh të bën të ndjesh nevojën e një psikologu, pse jo edhe unë që e ushtroj këtë profesion në një herë them që kam nevojë të shkoj të qetësohem. Dëshiron të kesh një karrierë të gjatë politike, apo një mandat është i mjaftueshëm për ju? Unë, Rudin, do të çoj misionin tim deri në fund dhe shpresoj dhe besoj jam e bindur me shumë sukses. Më pas, nuk kam parashikuar dhe nuk mund të parashikoj asgjë tjetër. Mendoj që këto 4 vite me bindje do t'i çoj deri në fund dhe me shumë sukses. Çfarë mendimi keni për zgjedhjen e deputetëve nga ana e Zotit Basha? Ndoshta këtu kemi një konflikt interesi sepse ju jeni përzgjedhur tani, po që të jetë pyetja më konkrete, dua të di çfarë mendimi keni për mos kandidimin e figurave të vjetra të Partisë Demokratike. Shiko, unë figurat e vjetra them shpesh dhe ato që janë sot në parlament i respektoj jashtëzakonisht shumë. Dhe ta them me gjithë zemër që i dua fort, sepse janë figurat me cilat, për cilat, unë që e vogël kam nisur jo t'i votoj, po t'i dua, t'i mbështes, t'i adhuroj, t'i kem shumë prej tyre i kam patur idhuj. Dhe kështu që nuk mundem ti mendoj si figura që kanë qenë Partinë Demokratike. Unë ato i mendoj dhe i perceptoj si figura cilat janë të rëndësishme në Partinë Demokratike, me prej cilve ne shpesh, janë shëmbuj për ne të rinjtë. Si është një ditë e juaj, zonja Papuri? Shumë e ngarkuar. Fillon në mëngjes, ditët që s'kemi parlament, sigurisht kemi komisione parlamentare. Unë jam në komisionin e shëndetësisë dhe çështjeve sociale. Përposa kësaj kam dhe takime me qytetarët në zonat në cilat jam deputete. Mund të kem në Njësinë 10 takime, mund të kem në Rogozhin, mund të kem në Kavaj, kjo është e gjithë java ime. Vetëm e diela është për familjen time dhe ndonjë orë që kalojmë me familjen në darkë, me fëmijët dhe me bashkëshortin. Që është dita ime. Pastaj kam dhe mësim, kështu që kam shumë. Për shkakun kam një ditë të tërë në të cilën kam 4 orë mësim pa pushuar, ndërkohë që kam ardhur nga një komision, ndërkohë që mund të kem patur edhe një mbledhje, dhe më pas në darkë deri në orën 9 kam mësim fakultet. Zoja Papuri, tani që jeni në parlament, i kushtoni më shumë rëndësi pamjes së jashtme? Patjetër që po. Patjetër që po, është pjesë e rëndësishme. Unë ndoshta nuk mendoj që mund të rri gjithë ditën në parukeri apo mund të kaloj gjatë gjithë kohës duke bërë shopping, jo. Por që rëndësi i kushtoj, më aq me një kohë të limituar, sepse të respektosh vetë, ndihesh më respektuar nga të tjerët. Ka gar bukurie brenda parlamentit shqiptar? Ka zonja shumë të bukura, dhe të gjitha besoj janë shumë të mira dhe shumë të bukura nga të dy anët. Dhe mendoj që jo, unë e shikoj vetëm jo në garë, dhe mendoj që edhe të tjerat nuk është, shiko, bukuria ose, si thuash, të respekti për veten, kurimi vetes, nuk përbën garë për mendimin tim, sidomos kur je në një, ndoshta është në moshën e adoleshencës, në periudhën e adoleshencës është pak sa më i theksuar, por në moshën tonë besoj që
nuk është garë, është thjesht një mundësi për ta respektuar veten më shumë. Supozojmë bëre debat me bashkëshorin. Që natyrë është rola kur është acaruar? Domethënë si reagon? Shiko, Oriola e sa është unë, sa jam ka që qetë, në momentet që jam e nervozuar, nervozojmë dhe nervozojmë vërtet, rëzim. Një nervozojmë, një qudi. Dhe unë kam një tipar... Je adhurushme që thua ndo njëherë ngrë dhe zërin, dhe thot që ngrë me raste. E ngrë zërin dhe, shiko, kush më shikon, thot, lumë ti sa i qetje. Por kam dhe një dhunë ti tjetër që jam shumë e drejtë, Rudina. Dhe zakonisht njerëzit e drejtë janë njerëzit cilët... Acarohen më shpejt se ndodhin pa drejtësira. Janë ato me cilat ne përballemi shumë shpesh. Dhe në momentin që më bëhet një padrejtësi, apo ka një mungesë korrektësie kundrejt një sjellje time, jam, e ngrej zërin. Sigurisht do thoja, thash më parë marrëdhënien time me tim shoqë shkëlqyer, por unë them në një marrëdhënie që nuk ka ndonjëherë dhe ngritje zëri, nuk ka dhe përplasje mendimesh, është pak sa hipokrite, dhe më mirë ti themi mendimesh. Dhe këto mendime mund të thuhen me zë më të qetë, mund të thuhen me zë më të lartë, është zgjedhje e momentit, dhe kjo s'është s'përbën arsye që një çift ka probleme. Problemet janë diçka tjetër, të ngresh zërin është diçka tjetër. Duke qenë çifti konsoliduar, familje me dy fëmijë, sa prezent është bashkëshorti juaj në nuk po them në punët e shtëpisë, të lashtë, të fshishë etj. Po sa pjesëmarrës është në të gjitha gjërat që e përbëjnë familjen? Është shumë. Neve çdo gjë si thua e arrim bashkë. Në familjen tuaj ka detyra, kjo i takon gruas, kjo i takon burrit? Jo. Nëse njëri prej nesh nuk e bën diçka, për shembull, neve kemi një shtëpi në cilën nuk kemi luksin që të kemi një grua që të na qëndrojë aty gjatë gjithë kohës, në sigurisht si çdo qytetar tjetër punojmë edhe pastrojmë shtëpinë, sepse normalisht jetojmë në një shtëpi që duhet pastrohet si çdo shtëpi. Dhe ka momente në të cilat enët për shembull, unë nuk kam mundësi të laj sepse jam e impenjuar. Patjetër që i ndërmerr këtë mision me ndërmerrin më shoq. Oh, lavastovilje, jeni një shtëpi. Janë ato që nuk futen, e di, janë të merrat. Në lavastovilës kemi edhe njëri tjetrin, pra nuk i kemi të ndara punët, ose edhe kush do i fusej në vetë. Po sigurisht. Nuk i kemi të ndara, që janë vetëm punët e mia, po janë edhe punët e tim shoqë, ose të ndër rrobat. Nuk është vetëm puna ime, është edhe tim shoqë. Nëse unë nuk kam mundësi, mund ta bëj ai. Ose ti qëndroj pranë djemve për të asistuar kur mësojnë. Nëse nuk e bëj dot unë, e bën ai. Pra nuk kemi punë të ndara, që kjo është e jotja, duhet ta bësh ti. Nëse shikojmë diçka që nuk e bën dot njëri, mund ta bëj tjetri. Unë isha e sigurt për këtë, zonja Pampuri, po u bëra pyetjen pikërisht për ta thënë këtë gjë, sepse gjërat e tilla unë mendoj që duhet manifestohen dhe Shqipëria të ndryshojë ai patriarkaliteti i shëmtuar të zbehet sadopak, dhe pse jo, pse mos shërbejmë ne me emisione televizive për të thënë gjëra të tilla që janë vërteta në fash. Shikoj Rudin, unë në zyrë kam patur mundësi që të njoh shumë gra dhe shumë zonja, të cilat jetonin në familjen ato familje patriarkale dhe ka shumë, ta siguroj që ka shumë. Dhe unë dua të bëj një apel që një grua është një grua, nuk është asnjë grua që të pastrojë në shtëpi, asnjë grua e cila duhet shfrytzuar për gjithë forcën dhe fuqinë që ka në shtëpi, ajo është thjesht një grua që duhet respektuar. Dhe respekti, ashtu sikurse ajo respekton burrin, ashtu duhet të jetë respektuar edhe nga bashkëshorti. Dhe respekti është fillon nga një fjalë mirë e deri tek një mbështetje e madhe. Zonja Pampuri, unë me që tëftova, do me thënë, dhe unë jam shumë nderuar që ka ardhur dhe taksia ime, si që është. Shumë knajsi se i e shkëllqyer. Unë po përfitoj nga rasti, sepse më duket si kur kam halucinacione. Duket që është që një, sinqerisht. Me këtë rast, po bëjmë edhe një seancë, sepse jam shumë knajsi. Jam të mërësisht keqë, do me thënë. Dhe kjo taksia jote është si Zoti Rama, po pra, Zoti është Skoda. Kjo është Skoda Superb e 2017-ës, prandaj ka një super komoditet. Shumë komoda dhe shumë e këndshme. E dashur, Zoti Rama, kryeministri jonë,
ka premtuar mjeksi falas. Dhe unë shkoj në spital dhe nuk më duket mjeksia falas. Mos ndoshta nuk jam mirë unë. Si jam mirë? Mirë, nuk jam mirë. Mjeksi falas ka, shëndetësi falas ka. Spitalet janë në mënyrë, janë restauruar. E pra, sepse, do me thënë, unë futem me idenë, me që kam parë unë në televizor, futem në spital me idenë që do gjinë një hotel me pesyja, aron të mirë dhe nuk e kushtrinjesh. Dëgjo, më falë, zonja Pampuri, se nga që jam pacientja jote në këtë moment, dua sinqerisht të flasë, tani unë bëj shumë shpesh serume. Se kam qef të viktimizohem në njëherë, shumë, kam në vetë një dukoza të jo, po, për të ndjerë këshu e për këdhelur. Dhe më pëlqejnë shumë serumet. Shkoj në urgjencë është një tmerë, nuk ulesh dot, nuk ke krevate, mos nuk jam mirë unë. Do të thënë, ndoshta s'kam nevojë për salon, ndoshta kam nevojë për psikologë. Jo Rudi, nuk jam mirë ti, aty është gjithçka e përkryer. Sipas qeverisë dhe sipas kryeministrit, spitalet janë të restauruara, kanë serume, kanë ilaçe, kanë mjek, mjekët janë shumë të kënaqur, kanë paga të larta, madje me buxhetin që u miratua tani dhe nuk kanë nevojë shumë të ngrihen pagat. Dhe është gjithçka e zgjidhur. Në fakt, nëse ti shkon në një klinikë, në një klinikë për shembull të kujdesit paliativ në onkologji, nuk ka serume rutinë për shkak të buxhetit vogël që është miratuar. Është një buxhet edhe më i vogël se çka kanë 4 vite të tjera. Po unë që kam rënë fare, unë që kam për psikiatrin, nëse ti shkon në urgjencë, urgjenca është në ditë të hallit, sepse nuk ka shtretër, përveç disa stative, nuk ka serume. Nëse ti shkon në spitale në rrethe, ti nuk ke mjek specialist, një mjek specialist një X mund të ketë një X specializim, mund të bëj të gjitha, mund të ndërmarrë të gjitha misionet e tjera, një kardiolog mund të jetë nefrolog, mund të jetë onkolog, sepse nuk ka specialist të tjerë. Nuk ka medikamente të kimioterapisë, kimiopreparate, ka mungesë në kimiopreparate. Ndërkohë që këto fonde të mëdha jepen për të bërë disa fletpalosje, nuk jam kundër promocionit, nuk jam kundër prevenimit, por ndërkohë ka nevoja jashtëzakonisht imediate, të cilat janë të lidhura drejt për drejt me jetën e njerëzve. Kështu që Rudin, kjo është një paranoi në të cilën unë kam shprehur edhe në parlament. Kryeministri mendon që flet dhe ai parlamenti është ndërruar në një dhomë paranoje dhe thot ato që kërkon, por nuk thot ato që mendon që janë arritur, por asnjë gjë nuk është arritur nga ato që thot dhe mua vjen shumë keq për isha zonja Pampuri në spitalin e Lezhës. Edhe mungonin shumë specialist. Kjo është e vërtetë. Shumë specialist sepse unë jam nga Lezhë. Dhe të them të drejtën, zonja Pampuri, nuk e kam shprehur asnjëherë. Unë vi nga një familje me bindje majtësisht të majta, por vetë nuk e di nga kam dalë, që jam natyrë opozitare. Unë, kur ishte PD-ja në pushtet, isha opozit. Antikonformiste dhe bëja një antikonformizm të pastër, pa kompromis. Pa kompromis. Dhe dua ta them këtë të vërtetë, zonja Pampuri, me që je psikologe, jo se je deputete PD-s, më beso. Nuk jam mirë, nuk ishte asnjë specialisti në Lezhë. Dhe urgjenca e Lezhës, ata mjek urgjence, unë dua ti përshëndes, sepse sinqerisht bën një punë super të jashtëzakonshme. Me paga ekstremisht të ulta. Sinqerisht, një nga mjeket që nuk ja kujtoj emrin, kërkoj shumë ndjes, nuk ja kujtoj emrin, bëri dhe punën e toksikologes, bëri dhe punën. Do të thonë, unë isha për një familjarin tim, më kanë ndënjur, më kanë qëndruar afër jashtë çdo mundësie të tyre. Shumë vërtet. Ama specialist nuk ka. Nuk ka. Por unë nuk jam mirë, prapë, se mund duket si kur s'ka specialist. Jo, Rudin, të duket si kur s'ka, sepse nga ato që thotë kryeministri, gjithçka nga ato që ti the është, dhe është në mënyrën më të përkryer. Tani ka vend për të bërë punë edhe më të përkryera, por që janë në nivelin më të përkryer të mundshëm. Qytetarët janë ndryshe, sepse të gjitha ata qytetarë që kanë shkuar në spitalin e Lezhës dhe e njëjta situatë është në spitalet, në të gjitha spitalet rajonale në rrethë, të gjitha ata të smur vinë në Tiranë. Po imagjino se çfarë dynë. Po në Tiranë përfunduam sigurisht. Me urgjencë, vet. Sigurisht, dhe imagjino Rudin se çfarë dynë është në Tiranë. Ti në Tiranë duhet prenotosh 3 muaj përpara për të bësh një rezonancë. Ne erdhëm në Tiranë dhe në spital privat.
që ti jemi të qartë. Po në spital privat sepse shëndetësia është falas, pse nuk shkon në spital? Po, që të merrni një shërbim të përkryer në shëndetësinë falas. Zonja Pampuri, unë si qytetare, në mënyrë absolute, jo si një person që kam të drejtë të them pesë gjëra para kameras dhe në televizion, por unë si qytetare un kam një vajzë 11 muajshe. Dhe ta kesh me jetë. Faleminderit e dashur. Asnjëherë nuk më ka shkuar në ndërmend që goca ime të shkelin në spital shtetëror. Kur do arrim ne në pikën siç është Italia, që ne ikim në Itali edhe për çdo nevojë shkojmë në spital shtetëror dhe nuk është fare normale që shkosh në privat. Të afërmit e mi në Itali të shohin shtrembër kur ju thuaj që dua të shkoj në spital privat. Sa të ti çka ke? Po më vazhdoj mos të jem mirë, domethënë. Okay. Për pikërisht për këto analiza, të cilat ti shkon ti bësh në një spital privat, janë dhënë miliona euro koncensione dhe janë pikërisht ato koncensionet e laboratoreve që duan t'i jepen tani. Janë pikërisht ato koncensionet e ai koncensioni i madh i check-up-it që është dhënë. Dhe çfarë është check-up? Janë ato analizat për të cilat ne shkojmë ti bëjmë në spitale private. Pse? Sepse besueshmëria dhe vlera është shumë e ulët. Ti nuk e di se ku bëhen ato analiza, ti nuk e di se kush i kryen ato analiza. Ti nuk je i sigurt se sa kryen ato analiza. Ndaj, e para njerë nuk e shëndësi falas, e dyta, check-up-i ishte totalisht i rrem. Dhe gjitha ato milionat të cilat u përdorën për check-up-i, mund ishin përdorën për të përmirësuar shërbimin mjekësor, mund ishin shfrytzuar për të rritur rrogat e mjekëve që të qëndronin ato spitale, për shumë në spitalin e Lezhës, të Beratit, të Firit, dhe në shumë rrethe të tjera, të motivonin mjekët të qëndronin në vendin e tyre që mos largoheshin nga Shqipëria, dhe gjitha këto milionat e koncensioneve që qeveria bëri në 4 vitet e shkuara, mund ishin shfrytzuar për arsimin dhe shëndetësinë që është në nivelet më të rënuara që ka qenë ndonjëherë udin. Sigurisht arsimi dhe shëndetësia janë dy shtylla të bazë. Vajza jote do arsimohet, por nuk ka një arsim të sigurt ose nuk ka një arsim në nivelet e duhura në Shqipëri, dhe normalisht ka nevojë për shërbime shëndetësore, dhe këto nuk janë në nivelet e duhura, madje shumë të ulta. Po për këto ka nevojë një zonja Pampuri, si unë si qytetare sigurisht nuk kam pritshmëri të jashtëzakonshme nëse PD-ja vjen nesër në pushtet, sepse ky vend nuk do bëhet për 2 ditë. Po sigurisht. Por unë jam një njeri konkretisht në kuadrin jam vazhdoj të jem pacientja jote në këtë moment. Unë jam të mjaftueshme, ishte mjaftueshme për të bërë diçka. Jo, për të thënë, për të që të jem e sinqert, unë nuk pres ndonjë mrekulli që të bëhet kështu si më. Unë jam njerëzit shumë optimist, më pëlqen të jetoj në Shqipëri, nuk e kam menduar kur të largohem nga Shqipëria. Ama të gjitha këto si më thënë, të gjitha këto lehtësira që do të thot spitali privat, kopshti privat për mbesën time. Që shka privat, shkollë private nesër për vajzën. Shkollë private nesër, sigurisht. Këto unë ja kam mundësuar vetës, por duke dalë nga mundësit e një qytetari... Që nuk ka mundësi ti paguaj, nuk ka mundësi. Një qytetari që paguat normalisht. Shumë e vërtet. Në ju, si deputetet, qëfar me ndonë se duhet bërë? E para është përmirësim dhe si thua është ristrukturim rrënjësor i sistemit arsimor, i cili është siç e thash më parë, jo sepse jam deputete e opozitës e Partisë Demokratike dhe dua të cënoj fort Partinë Socialiste. Jo, unë them realitetin. Është një sistem për cilin nuk është bërë asgjë. Është rënuar në 4 vite. Sistemi shëndetësor është sistemi rudin, të cilin jo vetëm unë, por çdo qytetar do mbështeste, është sistemi më i kalbur, është sistemi për cilin nuk është bërë po të them asnjë gjë. Edhe të gjitha milionat janë pra një keq menaxhim i të gjithë buxhetit të shtetit pikërisht për këto dy sisteme të rëndësishme të këtij vendi, pra sistemi arsimor dhe sistemi shëndetësor. Dhe për sa kohë do të vazhdojmë në këto ritme, do jepen, do vazhdojnë koncensione, do vazhdoj keq menaxhimi, përsëri do vazhdojmë me një sistem arsimor ku ti do kërkosh një shkollë private për vajzën, ashtu sikurse unë për djemt, sepse nuk mund ta lejosh në një shkollë me 45 veta në klasë, nuk mund të lejosh të bëhen analiza në laboratore që ti nuk e di kush t'i bën, kush i kryen këto analiza dhe sa të vërteta janë rezultatet e tyre. Pa tjetër do preferosh të shkosh në spital privat dhe kryesisht shtresa e varfër do mbetet e varfër, do mbetet e pa mbështetur si nga sistemi arsimor, ashtu dhe nga sistemi shëndetësor dhe do të ecim në ritmet e një bote e cila është jo në mbështetje të shtresës mesme, shtresa e mesme sa do vijë do zvoglohet, një do rritet numri shtresës varfër, shtresë e cila gjithnjë është në favor të oligarkëve. Okej, okay. Zonja Pampuri, arritëm në destinacion, unë ju falenderoj shumë për këtë
seancë do ta gjuaj. Kjo ishte një seancë që ju më bët mua një farë diagnostikimi të këtyre paranojave të tmerrshme që ka. Ju falenderoj shumë. Miq të dashur, kuadrat e nismës që është e ka filluar, e ka iniciuar kryesisht Anabel Pikal mos gaboj, për më shumë kultur, unë kam knajtësin që kam ftuar sot zonjën Jonida Beqo, e cila është drejtoresha e teatrit të Metropolit. E dashur Jonida, mirë se erdhe te taksia ime. Faleminderit, taksia më e bukur në Tiranë, me sigurt. Është Skoda, Skoda superb. Na ka ndihmuar Skoda për këtë super taksi që të ftuarit të ndihen sa më komod edhe të flasin lirshëm. Dashur Jonida, dua të më tregosh pak si fillim për veten tënde, pasaj për projekte që ke për teatrin e Metropolit. Gjithë publiku mendoj se të paktën në Tiranë e kanë parë teatrin e Metropolit, që është një perle vërtet, me ato super sala që kanë emrat poetëve të mëdhenj, Shakespeare-i, tjetër. Qehovi. Dhe si fillim dua të më thuash diçka për veten. Si erdhe në këtë post? Ta fillojmë kështu, si vin nga lart. Në fakt erdha rastësisht. Unë kam qenë shkëputur nga Shqipëria për një kohë mjaft të gjatë, rreth 17 vjet. Mm-hmm. Kam ndejur në Amerikë. Jam matura 97-98-s. Po, në Sami Frashë. Te Sami Frashë, po. Oh. Ajo kohë ka qenë mjaft e vështirë, mundësitë ishin të pakta, kështu që si shumë të rinjtë asaj kohe, unë shkova në Amerikë, mm-hmm, dhe atje kam studiuar për aktrim dhe regji. Po? Në Universitetin e Alabamës në Birmingham. Dhe... Në Amerikë, e dhe vjen drejtoresh këtu, atëre Shqipëria po bëhet! Në zotit të bëhet, shtu që në fakt pas një shkëputi gogjati gjatë, më vendosëm që ishte me mira për familjen tonë për të këthyër, u këthyër më shumë për arsye familjare. Mm-hmm. Unë kam dy fëmijë që janë, Ema është 11, Ezra 7 vjeç. Dhe gjukuam që ishte më mirë që në këtë periudhë fëmijërisë ishin më afër gjyshërve, ishin më afër fisit, më afër gjuhës dhe kulturës, sepse në fund të fundit, tani që bota është zhvogluar shumë, të ardhmen e kanë përpara, nëse duan të zgjedhin të pasaportën e kanë. Po. Ashtu që nëse duan të zgjedhin të kthehen në Amerikë apo të shkojnë diku tjetër, bota është e të gjithëve, po të paktën në këtë pjesë të formimit hershëm, gjykuam që ishte rëndësishme që të ishin pranë familjarëve. Mm-hmm. Po në kohën që kam ndonjë në Amerikë, kam pasur fatin e madh që kur dola, që kur isha në shkollë, domethënë, të përfshihesha shumë profesionalisht në teatr. Rolin e parë profesional e kam bërë 19. Mm-hmm. 19 vjeç, ke tregtari Venedikut, kam lutën Erisën. Mm-hmm. Dhe vetëm çik si çapi tek kasapi se me atë guximin e shqiptarit dhe të mbjetesës, do me thë. Ashtu! Dhe kur vajta në audicion... Do të bëjnë dhe pik! Kur vajta në audicion, vajta më shumë e idejnë që shikoj, marrë në një rol figurantës, është eksperiencë e mirë për të mësuar. Pa. Dhe nuk isha se familiarizuar me veprën, dhe kur mëra rol të dytë kryesor, u shokova pastaj, u trondita kështu nga themelët. Po, që të bëhet. Unë ju luta zoti ta fitoj, po jo ka shumë. Jo ka shumë. Uh-huh. Që aty filloi eksperienca, në shkolla amerikane ka një të mirë që krahas pjesës akademike, përgatitjes akademike, punon shumë në aspektin praktik. Do me thënë, katedrat janë lidhura me teatrot rajonal që gjithmonë marrin student në zhvillim e sipër për të bërë pjesë e produksioneve. Pastaj kur mbarova më mbajtën një herë aty në katedër, punova 2 vjet për Universitetin e Alabamas. Mhm. Pastaj lëviza familjarisht në Atlanta, Georgia, ku ndita 10 vjeçarin e fundit, qytet shumë i madh, 6 milion banor, është ku është qendra e CNN-it, me shumë teatër dhe film. Dhe aty fillova të punoja me teatrot, qoftë në regji, qoftë në aktrim. Dhe pastaj, siç thon shumë njerëz, pse u çmende e le dhe u ktheve, por sepse gjithmonë parsore ka qenë familja me të drejtë. Kështu që kur erdha këtu, kshu jemi në femrat, po bëm një fëmijë, po, një kuaj mua. Kam një gocë 18 muaj. Oh, me jetë, me jetë. Faleminderit. Edhe kështu që kur u ktheva pastaj,
ofertën ma bëri patjetër kryetari i bashkisë, i cili më tha, "A je interesuar për këtë pozicion?" Njiheshit më të, më përpara Hila Lirë? Po, njihem, kemi qenë një brez në shkollë, siç janë edhe shumë të tjerë tani që janë ai brez i Samiut. Më ka qelluar një dy herë që jemi gjetur, un kam pasur shfaqje dhe Erioni ka qenë dhe më ka parë në Amerikë, një herë në New York, Hila. Dhe kështu që e dinte domethënë që kisha këtë experience. Dhe unë me dëshirën e mirë, pak edhe në çik naivitet, i thash po mirë, nëse ka një gjë që unë di ta bëj disi, është teatri. Po. Edhe por gjithsesi u afrova me shumë përulje nga aspekti i duke mos e duhet ta theksoj këtë. Di ta bëj disi. Domethënë i rritur jashtë edhe e ke këtë modestin se këtu më i motër. Të gjithë thon unë këtë e mbyll. Qaj, pra. Edhe me por thash jam avitur me këtë idenë që duke mos e patur kaluar varganin e halleve të teatrit shqiptar. Në 25 vitet e fundit, po? Kam respekt veçantë për njerëzit që e kanë kaluar, i kanë kaluar ato halle, që i kanë qëndruar teatrit edhe në ditë shumë të vështira. Ka aktorë të mirë Shqipëria sipas jush? Ka aktorë shumë të mirë në të gjitha brezat. Ka aktorë të mirë me cilët të cilët ne kemi tani dhe në nivel mitologjik për shkak të nostalgjisë kolektive, për shkak të filmave dhe roleve që kanë luajtur, cilët po? E meritojnë atë lloj vëmendje. Unë kam pasur edhe Robert Drenikën, edhe Hajri Erondën dhe Niko Kanxherin në këtë sezon. Po siç ka edhe aktor bashkohor që janë shumë të mirë, siç është rasti i Ritan Liçajt apo i qoftë edhe i profesor Metit apo profesor Alertit, po ke edhe në brezin e ri që po vinë, që janë akoma student masteri, të cilët kanë premisa shumë të mirë për të patur një karrierë të gjatë dhe të shumëllojshme në teatr. Si e gjete institucionin, Jonida? Institucioni, unë kam një lidhje emocionale rastësore me institucionin. Unë jam rritur në Tiranë, tek Selvia, lindur e rritur në Tiranë. Kështu që e mbaj mend që nga koha e Stradës, si fëmijë që kam shkuar, kam parë shfaqje. Kështu që kam një lidhje të hershme me traditën e institucionit. Dhe besoj që kushdo që ka kaluar aty, që nga koha e kohës që ka qenë në Stradë dhe pastaj që është bërë metropoli, ka dhënë një tull që e ka çuar më përpara institucionin. Ka pas një vizion, ka pas një dëshirë për të bërë një lloj pune. Kështu që e mira ishte që thjesht mua nuk mu deshje të shëmb dhe të filloj nga e para, po? Për thjesht të vazhdoj aty ku është lënë nga njerëz që kanë qenë për para, dhe kjo është pozicioni privilegjuar në një institucion. Dëshira ime kryesore, ose premtimi ose ëndra ime kryesore është që metropoli përsa kohë që jam unë aty, tjetë vëndi ku disa nga njerëzit e mbyllin karrierën e tyre dhe disa nga njerëzit e fillojnë karrierën e tyre. Do me thënë, fati keq e deshi për shumë që zënja Hajri Erondë bëri rolin e fundit tek metropoli. Ndërko që shpresoj që disa nga çunat dhe gocat që kanë bërë role, ta kenë rolin e parë të karierës në vijë. Do me thënë, ne jemi teatër që në mënyrë të vazhdueshme i marrim njerëzit me audicion, për çdo shfaqje tonë. Duke i dhënë mundësi atyre që janë të rinë. Ka aktor të punësuar në teatrin e metropolit? Jo, ne nuk kemi aktor të brendshëm, të tërë projektet tona janë me thirrje të hapur dhe me bashkëpunim si me aktorët ose me regjisorët të jashtëm. Sa paguhet një rol kryesor në teatrin e metropolit? Varion nga kategoria aktorit, ashtu siç është përcaktuar në ligjin për kulturën, edhe nga pesha e rolit patjetër, por pagesat tona variojnë midis 80.000 lekë të reja për aktor të rinj për shfaqjet e fëmijëve deri në 500.000 lekë të reja për njerëz që janë të karrierës ose që kanë një peshë të caktuar në në shfaqje, po. Se varet dhe nga lloji shfaqjes. E kuptoj. Zonja Nida, ju keni marrë një tashmë, vjen së shpejti, ose jo, po punon ndërkohë, një regjisor i huaj. Po. Se një bashkëpunim të huaj, nuk ka regjisor Shqipëria? Po, edhe ne kemi punuar goxha me regjisor shqiptar, edhe me regjisor të afirmuar. Por edhe me regjisor të rinj. Për shembull, në këtë sezon ne patëm Qendrim Rianin, regjisor i ri me goxha cilësi edhe vizion, i cili përri regjinë 39 hapëve. Dhe festivali i veprës shqiptare të arkivit patëm tre regjisor të rinj nga programi master që vunë vepra në skenë.
Mendoj që her pas here është e nevojshme bashkëpunimi me regjisor ose kompani të huaj sepse është një shkëmbim i vjetër eksperiencë. Në rastin specifik ne po vëmë natën e 12 të Shakespeare-it. Po. Kështu që eksperienca e një anglosaksoni që ka studiuar gjatë dhe ka punuar gjatë me tekste të kësaj natyre është patjetër me vlerë për aktor shqiptar. Por dhe ne po i mësojmë gjëra ti, sepse shfaqja po vendoset, Shakespeare ka shkruar për Ilirin, kështu që shfaqja po vendoset në Shqipërinë e viteve 1800, në kohën e Ali Pashait dhe Lord Byronit. Po. Kështu që pavarësisht se po bëm një vepër, po mëson dhe ai me këtë. Ai po mëson nga kultura jon, nga zakonet tona, nga veshjet tona popullore, nga muzika jon, kështu që edhe ne kemi çaj ofrojmë botës. Ju ka ndodhur t'ju futen miq? Po. Për role? Po, më ka ndodhur. Si keni reaguar Zonida, sepse duke qenë se i shkolluar jashtë, ne nga ju që vini presim shumë drejtësi. E kemi gabim apo kjo funksionon vërtet? Jo, nuk funksionon. Unë një nga të mirat dhe të këqijat njëkohësisht. E pozicionit tim është që unë nuk kam marrëdhënie ekzistuese me komunitetin përveç marrëdhënieve profesionale që kam krijuar këto dy vitet e fundit. Ose për ta thënë çik me gjumë bejte, unë nuk kam çoka, nuk kam detyrime. Kështu që në këtë aspekt jam e privilegjuar që të përpiqem që më të bëj një gjë që është e drejtë. Kështu që më ka ndodhur në dy raste që më ka rënë telefona specifik për njerëz specifik dhe i kam thënë i ke prishur punë sepse nga momenti që ti më thua me rutinën, llafiçëpia, nuk do ta marr. Nuk do ta marr sepse kam të vështirë mos ta paraqyjoj. Ti mund të jesh më aftë, po unë kam të vështirë mos të paraqyjoj për aftësi. Zonja Nida, unë të mora sot e taksia ime, po e kam një qëllim. Se kam luajtur shfaqjen e parë në teatr. Madje jam ndërkohë në turne të shfaqjes së parë teatrit. Unë nuk kam mbaruar. Po, faleminderit. Unë nuk kam mbaruar aktrim. Unë vim nga show humori. Kam punuar në Portokalli. Është komplet eksperiencë. Nuk kam bërë asnjë shkollë për këtë. Megjithatë, eksperienca është shkollë. Nëse, po thënë. Po faleminderit. Dhe unë të morat e taksia ime. Po tani një rol s'do ma japësh ti mua aty? Jo, po të flem rol ku kemi audicionin. Okej. Ja, këtë presim ne nga ju që ardhë që sa më shumë më zot. E dashur këta regjizorët e huaj sa kërkojnë se këta të masin kokën me pekën. Jo, është paguar në një nivel që janë paguar gjithë regjizorët tonë. Po, mos është i lodhur atje në Anglikë? Jo, kjo është në Amerikë, nuk është i lodhur, bile ndërkohë po ja marrin shpirtin, sepse është bashku të heqës artistik i një kompanie me goxha pesh në Atlanta, Georgia, është një nga marrëdhëniet ekzistuese që unë kisha para se të vija këtu. Dhe dashamirësia dhe kurishtja për të punuar një kontekst tjetër, për të njohur një pjesë tjetër teatrit në botë, e shtyu që ai në kushte modeste të vi dhe të punoj me ne. Kur del shfaqja e fundit? Shfaqja që do... 6 djetor është premjera. 6 djetor dhe është 3 fundjavat e para të djetorit dhe pas taj vazhdojmë prapë në janarë dhe në shkurt. Mendon se politika shqiptare i ka kushtuar rëndësisa duhet artit në Shqipëri? Jo. Nuk besoj se i ka kushtuar sa ç'duhet të nëse artit Shqipëri. Historikisht kjo gjë. Po flasim për 25 vitet e fundit. Besoj që ka qëllime të mira dhe shkëndija të mira në kohë të ndryshme, duke përfshirë dhe tani. Në disa fusha janë bërë investime me vlerë, siç është sidomos drejtimi në rikonstruksionin të teatrit operas dhe baletit, teatrit të Korçës, të Shkodrës, etj. Etj. Shkodra ka ngroje me qira fjalë. Nuk ka ngroje. Jo. Se dia. Është shumë bukur, po ngrim. Po sesioni më kam parë që është. Un kam qenë në komë. Rikonstruksioni brendshëm është bërë, jashtëm jo. Po teatri Shkodrës është një mrekulli, ndoshta edhe un jam pak e lidhur emocionalisht, jam nga Lezhë dhe teatër Shkodrën kemi pas. Po nuk ka ngrohje ashtu. Po un kur e kam parë para 3 muajsh më duket. Besoj që ka një nga teknikat më të mira nga foni ndriçimi edhe nga kushtet teknike dhe akustike shumë të mira. Besoj që ka shumë. Jonida, mendon se posti juaj është politik? Fatkesisht, postet e drejtuesve të institucioneve kulturore në Shqipëri janë politik. Janë detyre e drejtuesve qendror ose lokal për t'i vendosur këta njerëz në këta pozicione. Kjo ka qenë kështu para se të vija unë dhe gjasat janë që do jetë kështu edhe pasi ti. Mendimi personal është që duhen divorcuar si pozicione, që nuk duhet të jenë pozicione politik. Ju keni ndërmend të jetoni në Shqipëri. Po.
Nëse larg qoft, larg qoft na ikën Lalieri. Sigurisht do ndrohet dhe drejtuesi. Çfarë do bëni pasaj? Do bëj atë që bëj gjithmonë. Jam në radhë të parë gruaja tim shoqi dhe nëna e prindërve të mi dhe i besoj Zotit që do ketë një gjë tjetër për mua për të bërë. Synimi im kryesor, unë nuk mendoj që asnjëri s'është i pazëvendësueshëm. Do bësh role? Në qoftë se ka mundësi, do bëj role, do shkoj në çdo audicion që më jepet mundësia. Domethënë, do vazhdosh të jesh aktore. Do vazhdoj të jem për sa kohë që kam takat dhe mundësi. Në qoftë se ajo derë mbyllet, okay, do ke diçka tjetër për të bërë. Ambicia ime kryesore është që me përulësi dhe me përgjegjësi ta administroj këto 2 cm katror që kam për sa kohë që e kam dhe të ngul një gorë që ai që vjen brapa meje të varë një gjë aty. Domethënë, ashtu si ata para meje kanë vënë tull, ta vë dhe unë një. Në qoftë kjo do 2 vjet, 4 vjet, 6 vjet, okay, në qoftë se nesër mbaron. Një tull do vesh, sa që kanë vënë të tjerë, nuk pretendon të vesh ti klesh 5 tulla. Ajo do ishte optimalja, po shpresoj që të paktën të lë një, ose siç thon nga anët tona ti kush me zënë e mirë. Besoj që kjo është më e rëndësishme, çdo gjë tjetër në jetë është kalimtar, gjërat ndryshojnë. Ndoshta unë këtë përshtatshmëri e kam duke qenë se kam kaluar shumë vite në emigracion dhe kuptoj që një nga asetet më të mira që ka njëri është përshtatshmëria. Unë e shikoj të pozicion si pozicion shërbimi. Për sa kohë që kam mundësi të shërbej me aq sa di, lavdi Zotit. Kur mos ta kem më atë mundësi, shpresoj që ai që vjen brapa me mos detyrohet që të rregulloj dëmet që kam bërë unë, po ta çojmë për te. Okej. Okay. Zonja Nida ishte shumë krejtësi të kisha të taksia gjithashtu. Ime. Unë shpresoj që ky informacion mbi Teatrin Metropolit dhe mbi ju personalisht të ketë shërbyer, që njerëzit pse jo të afrohen sa më shumë në teatr. Mos kemi më plot kafenet, po të kemi plot teatrot. Po. Dhe jo vetëm Tiranë, por në të gjithë Shqipërinë. Ishte shumë krejtësi e dashur. Gjithashtu. Edhe të pres në teatr. Okej, okay, më lajmëro për çdo audicion se tjetër, se të kam fut mik do. Po pra. Të dashur mos i fol shofersa ja, ko erdhëm sërish në fundin e emisionit, si gjithmon, unë juftoj të shifti për sërish të emisionit tjetër të shtunën e ardhshme në orën 21, si gjithmon, jemi prime time, mos harroni. Kjo ishte emisionit, ha, keni harruar gojën hapër të dashur mos i fol shofersa ja, ko erdhëm sërish në fundin e emisionit tjetër të shtunën e ardhshme në orën 21, si gjithmon, jemi prime time, mos harroni.